Një list me mbi 14.000 logari në rjetët të ndryshme sociale me emrat dhe mbi emrat e njerëzve që pretenduat se qëndrojnë prapa partisë progresive serbe është shpërndarë në rjetin social Twitter. Ndënë më herët kishtë logaritë të cilat pretenduashin se janë të lidhura me pushtetin, për herë të parë në shtetin sërbë është një list ka që detajuar me emra dhe mbi emra të përveqëm me një ullumtim të jetë si përfacor të kësa e liste, priardja e së cilës nuk është e konfirmuar, shijet se aty janë të përfshirë punonjës të sektorit publik nga të gjitha qytetet e Serbis. Në fillim të muajt korek, logaria në Twitter, protiv diktator, publikoj një tabel në të cilën, si që tha, renditen të gjithë botët, së bashku me emrin, mbi rajonin, vendin dhe lidhjet me logarit në Twitter, Facebook, Instagram apo TikTok. Termi bot i bjes është një program softwarek që kryen dëtyra të automatizuara, të përsëritura, të paracaktuara, me gjithse një term ma adekuat për aktivitetin e logarive të kësaj liste është austroturfing, e që i bje fushate orkestruar apo kryimi i përshtypjes së mbështetjes publike duke i paguar njerëzit për të pretenduar se janë mbështetës. Në po këtë logari e cila është në, në emrin e Dragan Vidakoveq Mërki, janë të shpërndara veç e veç se cila logari duke e bërlidhjen me vendet se ku punojnë po këta persona. Një liste veçantë është edhe për Mitrovicën e Veriut. Përveç pjesës veriore të Mitrovicës, Dragan është siguruar që të siel të gjitha qytetet të ndara në listat të veçanta. Një ndër emrat të kësaj liste është edhe kryetari i komunës si Mionicës, Boban Jankovic. Përveç atyre që në këtë listë kanë vetëm një logari, të shumët janë ata që kanë dy e më shumë. Aleksandr Trifonovic, Aleksandr Trifunovic, ka gjasht logari. Dragan Mërki, duke ironizuar vazhdimisht me gjdo emër të përveqëm të kësaj liste, ka publikuar edhe një fotografi ku shiet Vladimir Gabic nga Bajna Basta, i cili thot punon në komunë dhe si pas Dragan është pseudonimi i super robotit. Me disa logari në këtë list është edhe Snezhana Zlatic, e cila punon në qendrën kulturore në qytetin e Ivanicës, Në Twitter shkruat, kjo po ashtu është përgjecë për siljen e vajzave kur arin ekipa e funksionarëve. Edhe Zlatic ka disa logaritë të botëve. Botët si biznes familjar, thot Dragan, qifti Bojan dhe Tanja Panic nga Krushevci, mësues në një shkollë në Veliki Shiljegovec të dytë të përfshirë në këtë listë. Gjdo personi i registruar në këtë platformë shtyem për para politikat e presidentit Aleksandr Vucic dhe partisë të ti por jo vetë maqë. Këtyre personave u kërkuat të sulmojnë për mes komenteve edhe logari në rjetët sociale të cilat logaritën si armeq të pushtetit. Ndër cicërimat e shumë të atë logaris protiv diktatur, bie në sy edhe një audio inqizem, i cili pretendohet se është mes një gazetareje dhe presidentit Aleksandr Vucic nga viti 2017. A i po i tregon se qëfar pyetjet i bëj. Më bëj pyetjen se si i komentoj zhvillimet në Macedoninë e Veriut dhe të gjohë se gazetarja letësisht pajtohet me të. Nga partia në pushtet deri më tani ka vetëm një deklarat e cila u bë në folëtoren e parlamentit. Deputeti Milenko Jovanov deklaroj se në këtë ras ligjet për zbulimin e të dënave personale nuk vlejmë për partin progresive serbe. Për se kërkoj që në njën nga seancat e ashme në kuvend të jetë edhe dikush nga organet e pavarura, Jovanov nuk u mor fare me lajmin kryesor. Botët si punonjës të paguar në rjetët sociale. E deri sa pushteti po heshtë, organizuat atjo qeveritare kanë dy kërkesa, ligjin antibot dhe që agjensia antikorupcion të hullumtoj mbi financat e partis në pushtet.